Të rinjt e trevave shqiptare në luginën e Preshevës, Ulqin, Shkup, Çamëriet e tjerë, mbeten të paorientuar dhe të pambështetur për sa i përket integrimit, por edhe përfshirjes në vendimarrje. Në Shkup, të rinjat bien prej e proceseve të montuara politike. Gjithashtu kemi edhe rastet e tjera kur nxënës dhe student rrugës së tyre për në universitet apo shkolla, ato dhunohen. Të rinjët shqiptar, si pasoj e krizave të ndryshme dhe kushteve të këqija ekonomike, ato vendosin të shpërngulen dhe të gjejnë rrugdalje tjera. Edhe ne atje ballafaqohemi me diskriminime të ndryshme etnike, ekonomike, sidomos ekonomike, janë privuar shumë drejta, si dhe ka një pushtet total të centralizuar, ku shqiptarët vetë administrojnë një pjesë shumë të vogël pushtetin e territorit të tyre. Ka probleme të shumta për rinin atje, sidomos integrimi është në Republikën e Serbisë, por problemi më i madh është mosnjohja e diplomave nga Republika e Kosovës, të rinjtë të cilët i krijejnë fakultetet në universitetet ndryshme të Kosovës. Teksa kanë marrë pjesë në një konferencë mbar shqiptare në Tiranë. Ata kanë theksuar domosdoshmërinë e krijimit të një strategjie përmes së cilës të gëzojnë më shumë të drejta. Neve presim një mbështetje më të madhe, siç e cekë edhe ju edhe nga shteti ëm, por edhe nga shtetet tjera në të cilat flitet shqip. Shqipëria dhe Kosova duhet të kuptojnë se gjithë shqiptarët nga mali i zi, do të thotë, syt i kanë tek ta dhe duhet të marrin një rol paternalist akoma më të madh. Unë mendoj se duhet krijohet një strategji nga ana e Shqipërisë, sidomos një strategji kombëtare për e cila mendoj se i mungon Shqipërisë një strategji e tillë dhe cilën ne e vuajmë. Mendoj që duhet të reformohet një strukturë, një strategji e re, po e cila do të ishte afatgjate, jo me ndryshimin e qeverive, ajo të ndryshonte, po e të ishte një strukturë e qëndrueshme. Konferenca mbar shqiptare u organizua nga Qendra e Politikave Rinore, ku të rinjtë dhanë opinionet e tyre se si situata mund të ndryshojë dhe sollën dëshmi të trajtimit real të tyre.